Paqja e Institutit Shqiptar të Statistikave ka rënë prehje sulmit të grupit të hakerave iranian Homeland Justice. Në një njoftim të bërë në rrjetin social, ky grup ka njoftuar se ka mundur që të hakeroj faqen e webit të INSTAT-it duke marrë të dhënat. Mëngjesin e së injes, faqja e INSTAT-it është e paksesueshme në motorët e kërkimit të Google. Ky sulm kibernetik vjen në një kohë që INSTAT po përpunon të dhënat për censin e popullsisë zhvilluar në fund vitin e kaluar, nga ku pritet të mësohet numri aktual i banorëve të Shqipërisë, si dhe të dhënat e tjera të ardhura për fen, etninë e të tjera. Sulmi gjithashtu pohohet edhe nga INSTAT, i cili përmes njoftimit të shpërndar për mediat, thekson se të dhënat e censit nuk janë objektivi këti sulmi, pas janë të ruajtura në sisteme të tjera të dedikuara, vetëm për këtë qëllim. INSTAT bën të ditur se ka reaguar me shpejtësi dhe profesionalizëm për të parandaluar dhe minimizuar dëmet e mundshme nga sulmi. INSTAT ka ndërprerë më njëherë lidhjet e internetit dhe ka aktivizuar protokollet e emergjencës për të siguruar mbrojtjen e të dhënave dhe informacioneve statistikore. INSTAT po bashkëpunon ngushtë me autoritetet kompetente për të hetuar dhe identifikuar burimin dhe motivet e sulmit kibernetik dhe gjithashtu për të rikthyer funksionimin normal të sistemeve të saj informatike dhe për të formuar masat e sigurisë kibernetike. INSTAT falenderon publikun për mirëkuptimin dhe mbështetjen e treguar në këtë situatë e jashtëzakonshme.